أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فلمدرين بدل أذريمت لتكون بدم الله عز وجل صلوات وسلام محمد صلى الله عليه وسلم باشا دمشيل عز وجل وعلى شهبت فميلتي shokët e ti sinqer besnik dhe me gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Me lejnë e Zotit Xhelalu Ala do flasim për një temë shumë të rëndësishme. E temën në fjalë e kemi titulluar rregullat e llogaridhënies ditën e gjykimit. Në këtë dunjë ka vende ku njeriu jep llogari për veprimet e tij. Mirë po, zakonisht në këtë dunjo ka mundësi njeriu edhe gabimet me i arsyetu, qoftë do thot me hile të ndryshme, qoftë me njoftësi, qoftë me pagesa të ndryshme. Mirë po, ditën e gjykimit nuk ka njoftësi. Ditën e gjykimit pra nuk ka padrejsi. Është ditë pra në të cilën Allahu Azogjel do t'i llogaris robërit e tij. Andaj kjo llogaridhënie i ka disa rregulla ose disa veçuri për dallim nga ato të kësaj dunjoje. Nuk ka askush prej neve që nuk do të qëndroj para Zotit të tij Xhelle Uala për të dhënë llogari, qoftë i madh, qoftë i vogël, qoftë mashkull, qoftë femër, qoftë musliman apo jo musliman, pra të gjithë do të japin llogari para madhrisë Allahut Azza wa Xhel ditën e gjykimit. Për të arsye, Allahu subhanahu wa ta'ala ka vendos regula, të cilat regula i ka cek veti lumi Allah në Kur'an të kësaj llogaridhënie. Regula të cilat nuk ndryshojnë, regula të cilat pra vlejnë për çdo person, për çdo njeri që del para madhrisë Allahut Azza wa Xhel për të dhënë llogari, qoftë ai person me famë, qoft ai person pa famë, qoft ai person i varfër, qoft person i pasur, qoft person i cili do thot ka punu mirë, qoft edhe person i cili ka punu keq, të gjithë do dalin para madhrisë Allahut Azza wa Xhel për të dhënë llogari për fjalët, veprat e tyre. Për këtë arsye ka thënë Zoti Xhelalu Ala në surën Enbiya, ajeti 47, në këtë kontekst: "Wa nadha'u al-mawazin al-qista ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين." Thot Allahu Azza wa Xhel, dhe ne do të vendosim peshore, do thot ditën e gjykimit, peshore të veprave, fela tu dhlemu nefsun shëjë, dhe as kujt nuk kemi me bo as pak padresi. Nëse qoft a e fjal apo vepër e vogël sa kokra e melit apo shumë ma vogël, e te i ne biha kemi me vendos edhe kemi me siel atë në peshore, në logari, u a kefe bine hasibin, dhe mjafton pra që ne jemi logari dhenës, pra se Allahu Azza wa Xhel pra logarit me drejtësi subhanahu wa ta'ala. I të shumë ka thonë pejgamberi alayhi salatu salam në hadithin e vërtet që e ka shënu Bukhariu dhe Muslimi në kapitullin El Hathu ala sadaqati walau bi shaqqi tamr au kelimatin tayyibatin wa annaha hijabu min an-nar, nxitja për të dhënë lëmosh sa më shumë sadaka, qoftë edhe një gjysmë hurme ose një fjalë të mirë, që këto punë të bëhen sebeb me u mbrojt nga zjarmi i xhehenemit. Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam: "Ma minkum min ahadin, nuk ka askush prej juve, illa wa sayukallimuhum Allahu yawm al-qiyamah, e që Allahu mos t'i flas ati ditën e gjykimit. Laysa bayna Allahi wa baynahu tarjuman, mes tyre nuk ka do thot ndërmjetësues veç ti me Zotin ton Xhelle Uala duke fol. Thumma yanzuru fala yara shay'an qudamah, pra pastaj shikon edhe nuk shef diçka tjetër pra para vetes së tij. Pastaj thumma yanzuru bayna yadayhi fa tastaqbiluhu an-nar, pastaj pra shikon
mes vetes së tij edhe e shef që përpara ka zjarmin e xhehenemit. Faman istafa'a minkum ay yattaqiya an-nara walau bi shaqq tamr. Andaj çdo kush prej juve që ka mundësi të mbrohet nga ky zjarri i xhehenemit, pra qoft edhe me dhunse të ka një gjysmë hurme. Andaj tham në fillim që kjo llogaridhënie ka rregulla specifika, veçori të cilat janë të përsosura. Nga se i ka vendosë këto regula, këto veçori, këto specifika, a i cili është i përsosur, Allahu Azza wa Jalla, i cili është gjykusi suprem, subhanahu wa ta'ala. Regulli parë është, i kësa i logaridhenje, el adlu ta mulledhi, la të shubuhu e ju shaibe. Pra, kjo logaridhenje e ka një regull. A i regull është se Allahu gjykon me drejtësi absolute dhe nuk ka dyshim te, as nuk ka dhe thot padrejsi, as nuk ka hile, as nuk ka njofsi. Andaj kjo logaridhënje që ka vendosë Allahu Azza wa Jalla është drejtësi absolute. Në thamë fillim të ligjëratës, ka mundësin këtë dunja me bo një zarar, ka mundësin këtë dunja me bo zulum, edhe me dal me u gjyku me ligjet e këtyre që ka vendosë ligjet këtë botë. Andaj ka mundësi me ikë këtë gjykimi, ka mundësi edhe njeri me mbyt edhe mos me flejt asë një atë mërdë. Pse që shtujon ligjet që i ka vendos njerëzit, i ndryshojnë sabale, pasaj i ndrojnë mazdarke. Andaj ka mundësi me bohile, ka mundësi me gjithë njëfësi, ka mundësi me para, me boke qështje. Mirë po ditë e gjykimit s'ka ku kush ka me shku. Ditën e gjykimit është kjo llogaridhënje që ka një veçori, një regull e cila është drejtësia absolute. Andaj nuk ka gjykim më të drejt pos gjykimit të Allahu subhanahu wa ta'ala, nga se ajo e cila të ngrit të Zoti xhelalu ala është vepra mirë, zemra jote e pastër. Për të arsye, ai cili ka bëu mirë, sa do e vogël qoftë ajo mirë, ka me gjetë para Zoti xhelalu shanuhu. Ai cili ka bëu vepër të keqe, sa do vogël qoftë ajo vepër, ka me gjetë para vetes së tij. Fa man ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Ai cili ka bëu një vepër të mirë, sa do vogël qoftë ajo është haj për të. Ai cili ka bëu një vepër të keqe, sa do vogël, pra qoftë ajo është sharr për të. Gjithashtu thot Allahu Azza wa Jalla në surën Bakara, ayat 281, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Thumma të wafa kullu nefsi ma kesebet wa hum la idhremun. Friksojni asaj dite kur do të ktheni të madhria Allahut Azza wa Jall, e pastaj se cili për juve do të jap logari, pra nga ajo që ka punu, pra do të i paraqiten veprat e mira ose të këqia. Wa hum la idhremun, edhe nuk do të bëni padrejsi. Gjithashtu thot Allahu Azza wa Jall në surën Kef, kur Allahu i paraqet vepra zullumqarve, çka thonin ata? Ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Çka puna me kët libër, me kët regjistër që nuk paskalon kur gjë pa evidentu, qoftë e madhe apo edhe vogël. Edhe thot Allahu Azza wa Jall, la yughadiru saghiratan wala kibiratan illa ahsaha. E që mos jet evidentu, wa wajadu ma amilu hadira. Edhe të gjithë do ta gjejnë pra atë para vetes çka kanë punu. Wala yadhlimu rabbuka ahada. E asasi Zoti i gjithësisë nuk i bën padrejsi askujt. Gjithashtu thot Zoti xhelalu ala në surën Nisa 124 ayati, wa man ya'mal min salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-janna wa la yudhlamuna naqira. Ai cili ka bën një punë mirë, qoftë pra mashkull apo femër, wa huwa mu'min, duke qenë kuptuar besimtar, fa ulaika yadkhuluna al-janna, këta kanë për të hyrë në xhenet, wala yudhlamuna naqira, dhe nuk do të bëhet atyre as pak dhe asnjë padrejsi. Gjithashtu thotë Zoti xhelalu ala në surën Ghafir ayat 17, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dhulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab. Pra atë ditë secili do të japë llogari, pra për atë çka ka punu, la dhulma al-yawm, nuk ka sot njohsi, nuk ka sot padrejsi, o ju njerëz, inna Allaha sari'ul hisab. Ani pse ka shumë njerëz për të llogaritur, ani pse ka shumë vepra për të vendosur në peshore, Allahu është i shpejt në llogaridhënje, subhanahu wa ta'ala. Andaj kur i mendon njeri këto gjithë ajete që i cekëm, e shë që
Allahu ka vendosë këtë regull madhështor, gjigant. Aje regull madhështor është se në këtë logarithenje do të ketë drejtësi absolute. Transmetoni ma muslimin e sahihun e ti një hadith të gjatë që njihet si hadith kutsi nga Ebi Dherr el-Ghifari radiallahu anhu, cili thotë se ka thonë pejgamberi a.s. se Allahu azhjel ka thonë, ja ibadi, inni harram të dhulme ala nefsi, wa gjaaltuhu bejnëkum muharrama, fela të valemu, o ju robë të mi, ja kum bu haram vetës padrecim, e kum dalu padrecim, por ja kum bu vetës haram, andaj edhe e kum bu haram në mesjuj dhe mos e boni një gjithë të tilë. Andaj, kjo ishte, apo kjo ishte regulli par, specifika par, e logaridhenjes njëse ku të dalmi para madhërisë Allahut Azza wa Jall, pra do të kemi logaridhenje me drejtësi absolute. Nëse këtë dunja dykush ka hynë hak në gjykim, nëse këtë dunja dykush ka bëhë padrejtësi, të gjithmonë mbaje shpresën në logaridhenjen e cila ka drejtësi absolute, në të cilën nuk ka hile, në të cilën nuk ka njofsi, në të cilën sa do vepër të vogël pa që bëhë këtë botë, keme gjithë të regjistruar edhe në peshorën e veprave nesër ku të dalim para madhrisë Allahut Azza wa Jall. Rregulli i dytë ndëruar xhamat që ka vendosur Zoti Xhelaluala në llogaridhënien nesër të gjykimit është an a'malana tu'radu alaina fi yawm al-qiyamah. Veprat e tona të gjitha do të na shfaqen neve para veteve tona ditën e gjykimit. Andaj çka ki boti ke dunjo ki me pas para vetës tënde nesër ku do dash para madhrisë Allahut Azza wa Jall. Ai cili ka respektu prindrit, do t'i thojnë me lejket, shikoje respektimin që e kimbo prindrëve. Ai cili ka dhonë, pra zekat, do t'i thua shikoje zekatin ton që e ki dhonë, rrugën e Zotit. Ai cili ka falë namaz, do t'i thojnë me lejket që kjo është namaz jotë. Ai cili ka bo bëmirësi, do t'i thojnë me lejket që kjo është bëmirësia jote. Ai cili ka shpëtu nga zjarë me gjehnemit, do t'i thojnë me lejket, pra këto jonë, apo kjo është shpëtimi jotë. Ai cili ka bo keq, çfarë do veprë të keqe që ka bo, do t'ja sjellin me lajket para ti, edhe do t'i thonë me lajket, kjo është vjedhja që e ki bo, kjo është padrejtësia që e ki bo, kjo është zulumi, kjo është kjo, krejt pun të këqia që e ka bo njerëzit, kanë mja sjell me lajket, Allahi në rujtë. Për të syje, Allahu Azza wa Jall në të rekë vrejtjen për këtë ditë, pra e sila është e vështirë, dhe normalisht, këtë ditë nuk do shpëtoje pas ati që është mundu vazhdimisht me bo pun dhe vepra të mira. Pra, Allahu Azza wa Jall prej regullave që ja ka vendosë kësaj peshura është se do të nadalin shesh pun të mira para veteve tona. Allah i në rujtë, do të nadalin edhe pun të qia para veteve tona e do dojmë me ikë prej këtyve të punë të qia sa më lartë. Aje si li ka bo mirë, gëzohet, i përshafon pun të veta, rrime të knaqet, aje si li ka bo keq, mjerohet, piklohet, zemrohet, trishtohet, edhe ka qef me ikë prej atyve punëve duke i thënë, largohu prej meje, mos mu afro, edhe kështu më rallë. Regullë e tretë të ndëruar xhamat i llogaridhënjes nesër para madhrisë së Allahut Azza wa Jall është itla'u al-ibadi ala a'malihim yawm al-qiyamah. Të gjithë robët e Allahut Azza wa Jall do ta shikojnë edhe do ta lexojnë librin e tyre nesër ditën e gjykimit. Pra, ku dërdash para madhrisë së Allahut Azza wa Jall, Allahu tha më herët që do ta peshojmë çdo punë, sa do vogël qoftë ajo, e mirë e keqe ka më dal përpara. Mirë po, nga drejtësia absolute e madhrisë Allahut Azza wa Jall është se do të ketë njerëz të cilët, pra ndoshta kanë më shpresuar që ka diçka që ka bën mirë e se ka lënë Zoti pa evidentu. E nga drejtësia Allahut është, edhe pse mjafton ai që është vetë llogaridhënës, Allahu Azza wa Jall ka mjaqit, pra tefterin, ka mjaqit fluturaken, ka mi aqit fletorën e punëve që i ki bunë e dunjo, mu dhe ty e krejve, ka me dalë për para gjdo fletore e jonja e punëve të mira. Allahu Azza wa Jall këtë kontekstot në surën Ali Imran, thë Zotë Gjellewala, jau me te gjidu kullu nefsim me amilet min khajrim muhdara, wa me amilet min suin të waddu lau enne bejneha wa bejnehu amedem ba'ida, wa ju hadhiru kumullahu nefse, wallahu raufum bil ibad. Tha Zotin këtë kontekst, atë dit, kur gjithdo njeri, gjithdo shpirt,
qofta gjin apo njeri, pra do të shëhë para vetës e ti çdo pun të hajri që e ka bo, edhe çdo pun të shirë që e ka bo. Mirë po, këtë punën e shirë që e ka bo, ka qef me qenë distanca mes ti dhe asaj pune, e me dem beide, do thot me një largësi të pas pjegushme, me një largësi të pas kajshme, se tutë që ka mu dënu për te. Wa ju hadhiru kumullahu nefse, Allahu raufun bil ibad, Allahu u atërhek vrejtjen juve qysh duke qenë e dunjo, që të ruani nga dënimi e Zotit Gjellewala. Wallahu raufun bil ibad, nga se Allahu është i butë me robrit e ti. Që nesër mos ken njerëzit arsyetuj me thunë o Zot, s'na ki lajmru neve, se kemi di që qështu është puna në detoje. Andaj Allahu me këto ajete, para lajmru neve në këtë dunjo, që mos kemi në nesër arsyetuj në ditën e gjykimit. Për të arsyje ka thunë Allahu, ne bi ibadi, eni janë el gafur rohim, wa anë adhabi, hua el adhabu lalim. Lajmruj robë të mi, që une jo ma i cili falë shumë, mirë po një kësisht, jo ma dha i cili dënon rrept. Pra, frikën nga dënimi i Zotit, edhe mëshirën e Allahun Azogjel, janë dy krah, të cilët krah duhet të ecin paralel në jetën e besimtarit. Në momentin kur fillon me bua gjunahe, e kujton dënimin e Allahut, lërguash prej gjunave. Në momentin kur je ngarku me gjunahe, dëshiron të kthehesh Zotit Gjellewala, e kujton rahmetin, edhe kujton se Allahu është i butë me robët e ti, edhe Allahu Azogjel pra falë shumë. Gjithashtu Allahu Subhanu wa Taala, këtë pike ka sqaruar dhe më në detaje në surën Isra, ajeti 13, 14 dhe 15. Thë Zotë Gjelluala, wa kulla insanin elzemnahu tairahu fi unuqi, wa nukhrigu lehu jaume l'kijameti kitaben jelqahu menshura. Iqra kitabek, kefa bi nefsike li jaume alejke hasiba, men ihteda fa innama jehtedi li nefsih, wa men dalle fa innama jadillu alejha. Tha Zotë Gjellewala, wa kulle insanin elzemnahu tairahu fi unuqi. Zdo njerit, kemi mja lidh një fluturake, në qafun e ti, pra, një farforme, keme pas të lidhur në qafë, një fluturake. Nëse kem drejt me marrë një shembol, ilustrim praktikë, që kuse, kër jemi konë dë vëzhlina, marrëshmi i balana, me lomë që dhe ka shkojshmi, e me dhëshmi balana me veti. Sa ma i gotë peni, ashtë ma nalë shkojke. Allahu ka ma të vendosë një fluturake, punëve të mira, ose të këshia, në qafën të ndë. Wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Dhe këtë fluturake thot Allahu Azza wa Jalla, kemi mja nxjerr çdo njeri prej juve në shesh, edhe ku të ulesh para Allahut Azza wa Jalla me dhon llogari, Allahu ka ma ta vendos këtë fluturake, do thot i urdhon me lajket me ta vendos përpara edhe kemë pa. Edhe normalisht e kshyr çka kjo libër kjo, çka kjo fluturake, çka janë këto fletushka? Edhe Zotë Gjellivala i thot njëriut, po edhe gjinve, atyre që du të merë përgjësi lëgari, iqra kitabek. Ledzoje librin ton, qele, shletoje, ere këshikoje qka ki bu, mirë ose keq. Edhe normalisht nuk është let me qelë këtë libër, nuk është let me lezu qka ki bu, qka ki maru, se qdo gjë është e evidentume, filan datën, filan mëngjesin, filan bramjen, filan qastin, filan momentin, ki bo këto, ki bo këto, ku kusht ka po? Ama Allahu Azza wa Jalla e ka evidentu. Dhe kur filan me shpalos librin, kur ti shikoj gjunahet e tua, Allahu Azza wa Jalla thot, kefa bi nefsike l-yawma alejke hasiba. Mjafton që ti, t'jesh llogaridhënës, e vetë llogaridhënës për veten tënde. Andaj në basë shikimi që ti e bon librin tëndë, të punëve të mira, e din ti se a kime shku në djath ka gjeneti, a kime shku në të mojnë ka gjeneti me Allah në rujtë. Me njëhtë edhe fe inë në me jëhtë edhe në fësi. Zdo ku që e ka ka pozimin e Zotit, zdo ku që ka qenë, ka pranu me qenë uzuar, fe inë në me jëhtë edhe në fësi, aje ka pas për veti, edhe ka me qenë uzuar. O man balle fe inë në me jëdhullu alejha, edhe kush e ka zgjedh devijimin,
edhe ai për veti e ka devimin. Andaj, nëse ki mendu që ke dunja, pra, s'ka mu e evidentu kur gjo, edhe ki mendu që ki bu një pun të keqe edhe ki vërros, ta dishin ditën e gjykimit, ka me dalë aja pun e evidentu me bukur mirë, filan vendin, filan kohën, edhe me syt e tu, keme ledzu edhe keme pranun se nuk e ka mi ambajt, nuk ka njëfsi, nuk ka mori shvet, nuk ka mohile, se ke dal para ati cili ka drejtësi absolute dhe është gjikues i drejt dhe suprem gjelle uala. Prej regullove të kësaj logarithënje që ka seka Allahu Azogjel është edhe e shuhudu fi jomil hisab. A ditit në gjykimit do të ketë të ndëruar gjemat edhe dëshmitar për ty ose kundur teje, ka me dëshmu syni jot për ose kundur, kanë me dëshmu duart e tua për ose këndur, kanë me dëshmu këmbët ku këshkjel për ose kundur, kanë me dëshmu lëkura jote qëfar ka prek dhe ku që ka prek për dhe kundur Allah nja rujt. Pra të syje, pra mës me ndo që me ke dur që ke bo padrici, me ke dur që ke vjedh, me ke dur që ke kopju, me ke dur që ke nëshkru kamat, me ke dur që ke shërby alkohol, me ke dur që i bo se ben filani me dal pi punës, kjo dur ka me të harru ty e këtë punë, mos harro, mos me ndo. Për kundra zi, nëse njerëzit e kanë harru, ti e ki harru që ke dur ajote që ke nëshkru qatë nëshkrim, nesër ka me dëshmu kundër të jetë një gjykimit. Ndoshta të duke të pamunshme, mirë po këto ta thot ai cili e flet vërtetën xhelu ala Allahu në Kur'an. Do jeni çka thot Allahu subhanahu wa taala. Thot Allahu azza wa jall në surën Yunus, ayati 61. Wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min Qur'an wa la ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhudan id tufiduna fihi. Wa ma ya'zubu 'an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wa la fis samaa. ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين dhe mos me ndohet Muhammed sallallahu alaihi wasallam se mundesh me bo një pun se dhe vogël që thajo apo dhe me lezu Kur'an natën e as me bo diçka tjetër e që Allahu mos jetë dëshmitar i asaj që ti e bon sa dhe që ti thelluash do edhe mshehesh prej saj. O ma ja zubu ar rabbi kemi mithkali dherrëti fil ardi o la fil sama. Nuk bon vaki as një grimës e punve ose fjalve tuaja me qenë fshehur azi, me qenë lërgë dije se Allahut azze o gjell, as në tokë e as në qilë, as ma vogull, as ma madhe, e që të gjithë të qëshë mos me qenë të evidentume në Lohi Mahfudh, një libër i cilë është i qartë dhe kërkush nuk vjenë se shka konto. Shtoja dhe kësoj, ja alamu khainat al ayuni wa ma tukhfi sudur, ka thënë Allahu azza wajal, Allahu din se çfar fshehin çepallat e syve tuaj edhe çfar fshehin gjoksat tuaj. Nga fort dalë me zonën, gjithashtu do dëshmoj nesër edhe përpos gjymtyrve kanë me dëshmu edhe pejgamber të Allahut azza wa jall. Edhe i dërguar Allahut do të dëshmoj pra për neve se a kemi qenë pasu ose ti apo nuk e kemi pasu sunetin e ti. Tha Allahu azza wa jall, fe kejfi idha gjina min kulli ummetin bi shahidin wa gjina bika ala ha ulai shahida jaume idhi ja waddu lëdhine kefur wa asawur rasul lau të sowa bihimu l'ard wa la jektumun Allah haditha. Pra na do të sjell me dëshmitar për çdo popull. Pra dhe ti do të sjell me dëshmitar për popullin tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që ka qenë njëri prej ajeteve që ka qenë i dërguar Allahu kur ja ka lexuar sahabiu i nderuar, yawma idhi yawaddu alladhina kafaru. At ditë do të dëshironi ata që kanë mohuar Allahun azza wajel, edhe që e kanë kundërshtuar pejgamberin e tyre, lau tusawa bihim al-ard. Pra do të dëshironin që të shkriheshin në tokë, të bëheshin plur dhe hi, që mos më u dënu. Mirë po, wala yaktumun Allahu haditha, ata adin shumë mirë që Allahut nuk shifshiet asgjë nesër ditën e gjykimit. Allahu subhanahu wa taala ka treguar që do dëshmojnë gjymtyrët, do dëshmojnë lëkura jon nesër ditën e gjykimit. Dhe këto e ka thënë edhe në surën Fussilet, e ka thënë edhe në surën Yasin, që e lexoni shpeshherë xhamati. Ka thënë Allahu azza wajel,
Shahida alehim sam'uhum wa basaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Për ta do të dëshmoja shikimi i tyre, dëgjimi i tyre, edhe likurat e trupave të tyre do të dëshmojnë për ta ditën e gjykimit. Dhe njëri kur ndëgjon gojën e vet të fol, kur e dëgjon njëri syrin e vet të fol, dëgjimin, likurën pa lejen tënde, normalisht njëri çuditet, çka ka punë, çka kjo punë me fol veshi, çka kjo punë me fol syni, çka kjo punë likura jeme po fol. Çka thon njerëzit? Wa qalu li juludihim lima shahitum alayna. Edhe njeri u i drejtohet likurës vet. Pse u i likura jeme po flet kundër meje? Pse po dëshmon kundër? Likura thot: "Qalu an taqala Allahu alladhi antaqa kulli shay wa huwa khalaqakum awwal marra wa ilayhi turja'un." Thot unë po flas sot ditën e gjykimit se më ka dhënë leje, më ka dhënë yz Allahu azza wa jall me fol, ai i cili bën të gjitha krijesat me fol. Dhe ai ju ka kriju për herë parë edhe tek ai keni për të kthyer. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum. Juve pra nuk i fshihet asgjë. Pra që dëshmoje kundër juve, as sam'ukum wala absarukum, as shikimi juaj, as dëgjimi juaj, as lëkurat, walakin dhanantum an Allah la ya'lamu katheeran mimma ta'malun. Që për fat keq, ndoshta edhe pi muslimanëve kanë këtë problem që mendojnë se flasin diçka keq, bojnë keq, e Allahu shumë punë nuk i di, astaghfirullah. Hajë se Zoti ka me ku na më marr, Allahu na ruaj. Hajë se Zoti na është ato që kumbuos se din, astaghfirullah. Ose e haron, Allahu na ruaj. Wa dhalikum dhannukum alladhi bi rabbikum ardaakum fa asbahtum min al-khasirin. Ky shkatrim dhe kjo humbje që e keni sot ndaj Zotit tuaj që e keni pas mendimin e keq, për atë arsye keni ardhur këtë gjendje të mjerueshme. Allahu Azza wa Jall na ruajt. Andaj çdo mendim i keq, pra për Allahun Azza wa Jall, nëse ditën e gjykimit ka me të bëjë tyje me qen falëmentues edhe me qen i shkatruar. Dhe me këto po përmbyllni në surën Yasin, tha Allahu Azza wa Jall: "El yawma nahtimu ala afwahihim." Ditën e gjykimit kena me amshël gojën këve. "Wa tukallimuna aydihim." Edhe kanë me fol durtë tona. A ki prek haram? A ki nënshkru haram? A ki nënshkru gabim? A kini nështru kontratë kamate, a kini nështru këto, a kini nështru këto, keq ka kini nështru, shka ki servu, haram, ka me folë dura jote, ku ki prej haram, ka me folë dura jote, kis ki me folë, s'ka asot me folë ti. Wa të shhedu arjuluhum bima kenu, jek shibun, edhe kanë me dëshmu, edhe kom të tua, pra se ti qëfar ke punu, ku ke shkel, qka ke bo, a ke orma të ku në gjami, a ki bo hapa në gjami, a ki bo hapa mja larguni dert muslimanit, a ki po hapa me shpërdo ndima, a ki po hapa me ndërmjesu për një vlatonin, apo ke shkel vendet haramit, vendet prostitucionit, vendet alkoholit, vendet komarit, vendet flishta ku hidrohet Allahu Azza wa Jall. Pra nuk ki vak me u arsjetu, as ki mund si me fol, se goja ka mu të mshel, edhe kan me fol durt, kan me fol komt, kan me fol likura, kan me fol shikimi, kan me fol dëgjimi. Allahu Azza wa Jall namusof që krejt të gjimtyr trupi që në ka dhonë Allahu, pra me fol mënyrë pozitive dhe mirë për neve, e mos na bëf për atyre që flet për neve keq goja, pra flet për neve keq veshi, flet për neve keq durt, këmbët edhe lëkura jonë. Zotet e mësë mirë, alhamdulillahi rabbil alamin.